Lazar, alhamdulillah, Turqia shtet i fuqishëm, i fort, në çdo aspekt. Treguan që do ta ndërtojnë, por njerëzit nuk kthehen. Kjo është kaderi dhe caktimi i Allahut. Kjo është mirësi, alhamdulillah, i kanë çelë derë këtë dunjonja. Por musibetin më të madh, çka është, e kanë vëllezërit muslimanët në Siri. Atyre me gjunave të shkret vetëm një pik të kufinit ja kanë lonë qelë. Aeroplanat zgudzojnë me zbrit ndimat, por tokës zgudzojnë me hi, dridhja tokës. Nërë, aeroplanat e kriminelve penal kanë bombarduë këto ditë. Këto lezër kanë nevoj për dua tona. Këto kanë nevoj për lutje tona. Këto lezër të ndershëm, për këtë nëse të flasë, ti dikush për një zambare që është, që vuan, është thuaj Siria. Nëse të flet ti dikush për një plak që flet, thuaj është Siria. Nëse ti dikush të flet për burë dhe njerëzi që janë nënshmuar, thuaj Siria. Nëse të flet ti për një vajzë të vogël, e cila e ka për dorë vllajneve dorën e saj të pluhrosur, me lot në si, del prej gërmadhave dhe thot, o ju njerëzi, ku i kam prind, apo pas kam bo prej jetimave. Thuaj kjo është Siria. O vlenzër, nëse shifni një jetim duke rrit një jetim, thuaj është Siria. Nëse shifni një plagosur duke shëru një të plagosur, thuaj është Siria. Nëse shifni ju një shehit të e për cilë një shehit, thuaj, këta janë, është Siria. Nëse shohim se kush i ka nënçmuar dhe i ka traftuar, këtë bota thuaj Siria. Këtë pikat edhe ndimat humanitare mi hëndol njerëzive, la ilaha illallah. La ilaha illallah, krejtë Turqia të i qënë kufia të, e s'ka me hije. Për këtë ne duhet me thonë sabran, bojni sabër se Allahu në mëshirëshëm e keni me veti. Ku ishala me lekte Allahu të ishtrin flatrat në qelë në bita, dhe imburojnë ata.